Kur? Nuk ndodh. Se në qofë se, ha, në qofë se vendosim të praktik, qofë se vendosim të praktik, ne rëzojmë gjdo vendim gjyqësor. Janë disa parime të pa prekshme. Po, thuet ti që kjo së qenor një njërë, shko hapë procesin të të. Shko pra qitë të gjitha. Po jetë bësh palë se do në dirama. Po jetë blokosh proces, jetë blokosh regjistrimin se do në dirama. Pra këtu të dashur qytetarë dhe qytetarë, gjithçka është politike. Dhe ne do japim zgjidhjen që meriton. Sigurisht. Cile do jetë? Revolucion. Pa diskutim. Kësh politike. Ska zgjë këtu. Qa ti thëmë gjukacu? Gjukacu ka dhanë vendimin. Pik. Atëherë, ne do i dalim zotë vendimit. Ligjit. Kësh gjithë shka. Risha, zotë Berisha, Anisa Kadisha, Televizionin Shqiptar. Cilat mund të jenë si pasjush mekanizmat që do të përdorë Kryeministri Edi Rama për të shkaktuar tërmet në zgjedhjet e 14 majt, si pas deklaratës e ti, dhe si do t'i paraprini këto mekanizma? Aje nisi, e ka nisë me kokte, qoftë me fondet, qoftë me takimin që bëri me narkokomisart, të cilve me sigurin nërë të tjera u tha që mbylli një sy për drogën, po ajo është pun tjetër. Pra, mekanizmat janë ato të cilat a ju, por në një proporcion shumë më të madhë. Vetëm i gjë siguroj që reagimi do jetë aji që aji nuk e me imaginon. Dhe të vazhdoj, ne nga zgjedhjet nuk largohemi, sepse ne jemi një betej për jetë e vdekje me monizmin, në të cilin për fat të keq, për fat të keq, ose i cili për fat të keq ka dhe firmën e Lulë Zimbashës. Pa diskutim, së mund të mohojmë. Sot i Berisha, Angel Xhangoli, Klan News, për të vazhduar pak të çështjen e revolucionit, a po planifikon Partia Demokratike një protest para zgjedhjeve dhe a mund të ashtu le themi çështja e regjistrimit të Partisë Demokratike në KQZ një protest për të mbrojtur, le të themi, ato që ju keni krijuar gjatë një viti? Fushata elektorale është veças, zgjedhja e këshilltarëve është veças pjesë e fushatës, revolucioni është veças, janë linja këto të cilat ecin të pa penguar, po duke mbështetur njëra tjetrën. Zoti Berisha, Almer Toska nga portali Timoni.pl. Zoti Berisha, kur